Të hënën mbyllet java e 10 e kampionatit me supersfidën Partizani Skënderbeu që luhet në Selman Stërmasi. Në prag të ndeshjes, trajneri i Partizani Skënder Gega e nisi konferencën për shtyp duke sqaruar situatën e Lorenz Trashit, futbolisti të pezulluar nga klubi për çështje disiplinore, që do të mungoj kundër korçarve. Trashi nuk ka ku të rikthehet sepse s'ka ikur. Trashi është me ne, i kemi dhënë kohën për të reflektuar, ka reflektuar, ka kërkuar edhe ndjesë para ekipit edhe para klubit, çdo gjë besoj se do shkojë shumë mirë, do jetë shumë shpejt me grupin. Mëtej Gega u shpreh se Skënderbeu është thjesht ndeshja e radhës, Partizani do të kërkojë fitoren. Kemi 30 ndeshje besoj. Nëse fitojmë sot, nesër, edhe shpresoj, jemi të gatshëm, s'kemi rrugë tjetër. Do hyjmë për atë, për fitoren. 20 ndeshje të tjera nëse nuk i menaxhojmë mirë, kjo nuk ka vlerë, s'bëhet kjo fitore. Ndërkohë, futbollisti Renaldo Kalari, i cili do të marrë vendin e Trashit për sfidën me Korçarët, siguroi se i ka lënë pas problemet fizike dhe do të jetë plotësisht i gatshëm për ndeshjen. Sakrifikova gjysë tërvitje për të mos rrezikuar për të kaluar në një problem pak më të madh, po thjesht ishte një kontraktim i vogël, kështu që nga sot do jemi gatshëm 100% për ekipin. Partizani udhëheq Superligën pas 9 javësh me 22 pikë, 2 më shumë se Skënderbeu i vendit të dytë.